Navalny ynë është Putini ynë, nga Mero Baze. Udhëheqësi I opozitës ruse, Aleksei Navalny, raportohet se ka vdekur në një nga burgjet famëkeqe të Rusisë, në dyshimet e besueshme të një vdekje shkaktuar nga regjimi I Putinit. Navalny, I cili udhëhoqi dekadën e fundit frymën opozitare në Rusi, përmes karizmës së tij dhe diskretitimit të regjimit Putinit, u vetdorëzua në Rusi pasi shkoi për kurim në një klinikë gjermane, pas tentativës për ta helmuar për vdekje 3 vjet më parë. Ai u arrestua në pikën doganore dhe nuk arriti të dalë më nga burgu, ndërkohë që nga dënimet e një pasnjëshme, ai mori 19 vite burg. Sali Berisha është mallëngjyer sot nga vdekja e Navalnit dhe po përpiqet të krahasojë veten me të. Navalny ynë nuk vjen nga opozita, por vjen nga pushteti, dy herë kryeministër, dy herë president. 19 kulla të ofruara dhuratë për vajzën dhe përdorur pushtetin, qindra hektar tokë në emër të shokëve të djalit në bregdet. Vrasje për arsye politike në mes të bulevardit, kapje të shtetit për bizneset e djalit dhe vajzës, dhe dhjetra krime të tjera të rënda të ngjashme me ato të regjimit Putinit. Ashtu si Putini, Berisha ka Navalnët e tij. Ai ka burgosur shefin e opozitës Fatosna në një vit pasi erdhi në pushtet, vetëm se e sfidoi në zgjedhjet lokale të vitit 1992, 4 muaj pas ardhjes në pushtet, duke e mundur. Më pas, ai e përndoqi atë në procese gjyqësore dhe në burg me metoda poshtruese, derisa iku nga pushteti në vitin 1997 dhe ai fitoi lirinë. Kritikë të tjerë të tij, kur ishte në pushtet, u poshtruan duke u rrahur dhe masakruar nga bodyguardët e tij, apo civil të vendosur në shërbim të tij si pandit. Ai duhej gjë redaksi gazetash, rrahu drejtues shtypi dhe kritik opozitar si Edi Rama, burgosi gazetar dhe shantazhoi të tjerë me metoda primitive dhune. Në vitin 1997, Komiteti për mbrojtjen e gazetarëve me qendër në New York e shpalli atë një nga 10 armiqtë e lirisë së shtypit në botë. Njerëz që tentuan të investigojnë bizneset e pista të djalit të tij, si Kosta Trebicka, nuk u gjendën të vrarë në burgje si Navalny, por në lëndina të largëta të Shqipërisë. Madje sot Navalny ynë ka hedhur një hap më tej. Ai po përpiqet të krijojë një front politik në mbrojtjen e tij. E është quajtur Federata Non Grata që u shpall sot. Ka si objektiv kryesor pushimin e proceseve gjyqësore ndaj udhëheqësve të opozitës që duan t'i burgosin. Dhe këtu bëhet fjalë për Sali Berishën që është në hetim, Fatmir Mediun që është në gjykim dhe Ilir Metën apo Monika Kryemadhin që mund të merren të pandehur pasi janë të kallëzuar dhe në hetim. Pra Navalny ynë, ndryshe nga i rus, po organizon një federatë non grata për të shpëtuar veten, ndërsa Navalny rus po përpiqej të ngrinte një opozit që do të shpëtonte Rusinë. Navalny rus shkoi në burg se filloi të frymëzojë opozitën ruse. Navalny ynë flet çdo ditë më penxheres për të përçarë opozitën shqiptare. Armiqtë e tij më të mëdhenj janë opozitarët që nuk mbështesin kauzën e tij. Navalny ynë nuk është opozitar, por një shantazhues i drejtësisë që kërkon të mbrojë miliona të vjetura nga familja e tij. Navalny ynë mbi të gjitha nuk është i përsekutuar, por përsekutori vetëm i 32 viteve demokraci, i kundërshtarëve të tij politik, i gazetarëve dhe kritikëve të tij. Navalny ynë është hajdut, minues i demokracisë dhe shantazhues i sistemit të drejtësisë. Me një fjalë, Navalny ynë është Putini ynë.